Vesa, si e Vesa, më mirë? Unë jam super. Super? Super jam. Ta të bukra i qa dhe rritin. E ju që e kam. Falinderit. Veshja shumë nice. Super. Thank you. Ju. Po njës tjerë nuk janë mirë. A de ku qonë në kratë majtë? Ja, nuk zanë në lukë. Dy mandje nuk dhe i gjësh njësoj. Thanks. E po ta një. Ka ta njërës që ashtu duan tjetojnë njërës tjerë në dhimbje, që atë u bëjmë? Po. Si ndimojmë dotë? Si njërës toksik që janë. Do e përpijgjemi, po kaq mundemi. Vje kesh për ta. Se dhe nuk e kuptojnë, do me thëmë. Se duhet ta kuptojsh njërë, pasaj të kërkosh dhimbë dhe pasaj shërojsh. Janë e zeza vetës. Nuk do shërojsh kur? Mbulliste po duke shërime. U e glushi, jesh këtu? Jesh mbulliste. U zemra. Plus, plus, kanë qef me dojt para kamerave. Si të pashmi? Shumë mbulliste. Si të është kamera ka ato? Shumë bulliste. U talë edhe me vërshët, i shumë... Me shumë bulli. Se kupton sa bulliste e. Me qa u talë? Mrem... E igla me qa u talë, se se dëgjova. Kur të thash tonaliteti jotë, është nuk është asë njërë me li. Jo, prapë të thëmë që nuk dëgjoj mirë. Ku e shikon talën të këtu? Talë është, sepse... Se të mos dëgjosh mirë është talën si pas të. Po mos dëgjoj mirë, do kisha aparat. Po është të folën që në tona, se të veç ashtu i konsideron njërës. Po nuk dëgjoj mirë, tonalitetet të ullëta. Veç ashtu i konsideron njërës e gla. Tonalitetet ullëta nuk i dëgjon mirë. Jo, nuk i dëgjoj mirë. Po vetë pse vërtet. Po sepse nuk dëgjoj tonalitetet ullët dhe duat dëgjoj zërin ti. Njëri që ka zërin e lartë nuk dëgjon për vërtetin. Ua, ulli zërin e gla. E po ti nuk e dike e gla, se qdo me thënë të mos dëgjosh. Ula, poshtë e lartë, po unë e di se nuk dëgjoj mirë, po të thëmë. Si e dotin, qa gjuhet do? Je vizituar. Jam vizituar. Dhe nuk jam për aparat akoma. Kur të bëhem për aparat, do të plajmëroj. Sa përqinde ka? E do me përqinde e ti? Doktoreshje? Jo, jam... Je doktoreshje, më ndimon gjë me këtë që të japë informacione. Jam interesuar me që më thej që nuk dëgjoj. Atër të t'ja dhe ishë një gjë tjetër që ta dish në jetë. Nuk pyet e njërzit. Se? Për shëndetin, për sëmundjet. Është shumë private. Mos dëgjimi nuk është sëmundje. Mos dëgjimi është një ndër sëmundje. Kur lind me atë, atëherë po, është sëmundje. Po ti po thu, po bërtase nuk dëgjoj. Po, unë bërtase nuk dëgjoj. S'do ti. Po qa dhe themu nërësi, si ta mbush mundjen t'jo e glasë, unë për këtë ka marrë të të mbush mundjen t'jo. Unë t'kam gjuar të klasë shde me zë t'ullur. Po, kur në dojë që efi, po. Kur është qëtësi, po. Mund të t'gjoj. Dhe kur përqëndrojmë shumë. Po në rastin tëndë, nuk përqëndrojmë do të shumë o e glase, nuk më jebë gjë që të përqëndrojmë aqë. Kuptoj. Unë përqëndrojmë shumë kur mësoj në gjënjet. Mësuaj nuk dëgjoj. Kurse ti nga ty nuk mund të mësoj, përveç njërës grite e rëdej në të zez, nga ty nuk mund të... Se bulizon, që ka? Qa po bulizoj? Që po të temë të vërtetën, kë nuk është bulizim. Ky është të hapë sytë, që të reagosh, të ndryshosh, është subjektive. Të ndryshosh, se po vërtet prapë. Riparohesh, egla, egla. Po pëse bulizan, që ke që bulizan? Dimo veten, egla, vesh bërtet të në përshpe. Vesh bërtet të në përshpe. Dimo veten. Vesh bulizan, ty vesh dhët me të folin gjuhën tonë, se së logarit kërkan është me tjetër. Që ke që bulizan? Dhët me të folin gjuhën tonë me kuptu, që egziston persone. Ke nevojtë? Vesh ashtu me persone. Më përgojshë pas zhavorit që ke bo vetë, që ke bo zhavorit muarë. Po, q ti në këtë shpi do korësh atë që kemë bjellë. Unë kam bjellë vetëm lullë. Dhe fakti si shjo vetëm në këtë shpi. Lullë. Ti do korësh edhe jashtë atë që kemë bjellë. Mështë të shumë ti ti kemë bjellë majdanozë e dashurë. Dhe majdanozë do marësh mbrafshë. Që ta kesh i denë, që do marësh. Majdanozin që kemë bjellë ti do ta marësh mbrafshë. Tu brënda dhe atje jashtë. Që ta kesh qartë. Reago sa je në kohë. Kërko falje para sa të dalësh. Para sa të dalësh nga kjo shpi. Se po dole jashtë kërko falje nuk ta beson njëri. E thënë nga ty vlenë zero. E, mimirë, që për ty zlenë asë gjithë të e kam kuptuar, për ty asë vetja jote s'ka vlerë mëj. Unë vetja ime ka shumë vlerë. Do me thënë ti edhe vetën e ke shumë zuar në zero. Ka shumë vlerë. Ti përveç se nuk dëgjon edhe nuk shikon në vlerë? Nuk të përveç se nuk dëgjon edhe nuk shikon? Po, kur dua dhe nuk shikoj e gla. Kur dua si jam dhe prezent. Dukesh. Unë e krijoj realitetin tim me gjithë ngjyrat e botës. Jo grite erë të zezë. Me gjithë ngjyra. Edhe kështu të ndezura, madje kështu fosfor. Nuk e ulzua. Se po bullizon. Dua e gla. Nuk dua e gla. Nuk dua zemra. Kujdes fytyrën. Shpirti. Kujdes fytyrën. Fytyra ime ka mimika e gla. Ndryshe nga jotja, që gjithmonë kështu. E unë ashtu e mbaj. E imja ka shumë mimika. Ka qeshje, buzqeshje, qarje, lot, të gjitha i ka fytyra ime. Të gjitha dhe i ka vërtetë. Avash. Çdo sekond e fytyrës time është e vërtetë. Na bindë. Ndryshe fytyra jote si ai dialekti jot Tiranës. Na bindë. Edhe e kupton ti sa pak vlen. Ti edhe dialektin e ke bërë Tiranës. Ti gënjen dhe veten me shpirt. Na bindë. Ti nuk di se nga je. Ti nuk e di kush je. Na bindë. Nga je.
ku ke shkuar, ku do vesh, nga ke ardhur. Po bën blog, sepse po, kam shpjeguar jo më larg se dje. Po jo më është. Po del shumë keq. Ishte shpjegimi më koti në botë. Po del shumë keq. Nuk dal keq, se ti thua un jam andej, jam nga fshati dhe më flet si Piron se 200 vjeçare. Me ato hapi. Edhe duan, më kanë edhe me këtu, jam nga fshati. Më kanë injektuar. Domethën kimi dhe gjunë. Me ato hapi. Me ato hapi çfarë bën? Më kanë injektuar, më falni. Është turp, më shturp se je po shkon 50 vjeç, është turp. Më kanë injektuar. Duhet të ishe krijuar një karakter me ato ha e pi. Me çfarë ha e pi? Me këta që flasin këtë dialekt. Julia, faleminderit shumë. Tani më le pa mend. Faleminderit shumë për këtë salcicë. Si, për salcicën të bëftë mirë. O, o, me moshën që ke. Me moshën që ke ti që putu undet në çdo margënja. Dhe na tregon moshën. Dritë, dielli, në rësira. Na tregon moshën. E pe fmindim. E pe. O, mbylla, pikla, dëshyre, mbylla, e që dëshyruar, e njerëzve, o zemër, mbylla, e bukur, se është turp, është turp për gjithë shka që të shkëpon, po vepron, po interpreton, është turp, o grisu, është turp, në ndra të dlirë, ka që vetë muar jenë atë botë të tënde, sa seriosisht mua më vinte edhe keq për ty, por nuk më vjen keq. Ndoshta të lëndina dhe të pranuara me dashni, një femër e dashuruar duhet të ishte më e butë. Një femër e dashuruar duhet të ishte më e butë. Ty të bën gajde as dashuria. Po, Egla, Egla, nuk të ty të bën gajde as dashuria. Nuk të pinoj të me mua. Nuk është pas, nuk është pas qyra këtu. Dashuria nuk të bën gajde. Nuk është pas qyra këtu. Nuk është pas qyra këtu, Egla. Po ti këtë meriton. Prandaj i ka që ikur.